Në historinë e lirisë shqiptarëve është akti më madhor pas pavarësisë së Shqipërisë. Ju përshëndes sot dhe për ulem para jush me nderimin më të pakufishëm. Të dashur miq të mi, themelues të Partisë Demokratike, mbështetës të saj në orët e para, kam kënaqësi që ju shoh sot këtu. Ju përshëndes me shumë mirënjohje për kontributin tuaj. Përshëndes të gjithë ata të cilët u bashkuan natën apo ditët e dhjetorit 19 dhe vendosen me 11 dhjetor themelimin e Partisë Demokratike. Ata ishin student, intelektual, por dhe punëtor dhe punojës, të cilët kishin dy gjërat përbashkëta: guximin të vendosnin për krijimin e një partie që do qëndronte Karshi, Partisë Punës së Shqipërisë, e cila edhe një javë pas themelimit saj do të shpallte doktrinën terroriste marksiste-leniniste si doktrinë të saj. Por ata kishin gjithashtu edhe individualitetin e tyre, njerëz me kontribute në fushat nga vinit, njerëz të cilët dhan një ndihmës, mendoj unë, të madhe. Dhe ai individualitet ishte në vlerësimin tim jashtëzakonisht i rëndësishëm për të ruajtur shpirtin demokratik të Partisë Demokratike, e cila themeloi në kushtet e një monizmi të plot, total, ekstrem. Duhet përshëndes këtu të gjithë drejtuesit aktual të Partisë Demokratike, të cilët kanë një bardhë po kaq pothuaj të rëndë dhe të vështirë sa drejtuesit e saj në themelim. Atëherë ne përballeshim në të vërtetë me diktaturën më të egër të kohës. Diktaturë e lodhur ishte ajo. Diktaturë e drobitur, e dëshpruar ishte, po përsëri diktaturë që ekzekutonte në kufi çdo javë të ri dhe të reja, sepse niseshin për botën e lirë. Pra, një diktaturë që në çdo moment mund të rikthehej metodave më të egra, por antarët, simpatizantët, drejtuesit e Partisë Demokratike qëndruan në një betejë themeluan dhe konsoliduan Partinë Demokratike, e cila u hoqi një front antikomunist. Do të them këtu të vërtetën: kur ajo u themelua, përveç shqiptarëve që kishin vuajtur dhe që prisin me padurim të shifrin dhe ata ndryshimet që kishin ndodhur në vendet tjera, pa kush mund të beson të këture njerëzve të panjohur, pa kush mund të mendon të se këta do të përmbystin diktaturën kundër së cilës u ngritën. Por
Partia Demokratike ja doli në një mision të jashtëzakonshëm të faktohet, të dëshmohet si parti e misioneve të pamundura. Ajo rrëzoi me 22 mars dhe arkivoi në histori pushtetin 46 vjeçar të Partisë Punës. Atë ditë që humblovëm në shesh, e vërteta se përveç frymëzimit, përveç idealeve, ne nuk kishim projektin e plot të asaj që do ndërtonim. Pse nuk e kishim atë? Sepse ne dilnim nga një izolim i plot total. Dilnim si njerëz që nuk kishim jetuar një ditë në liri. Dhe unë po e u përsëris këtu një gjë që mund ta këtë thënë dhe herë tjera. Unë dilja jashtë shteti që ndoja atje i sklavruar dhe këthesha këtu i sklavruar një lojë. Kjo ishte gjendja jonë kur ne fituam mbi diktaturën. Por njerëz me vullnet, njerëz me ideale, njerëz të cilët u përpoqën me të gjithë energjitë tona të ndërtojmë atë rend që ishte jetik, të ndërtojmë rendin të cilin shqiptarët nuk e kishin njohur ndonjëherë në histori. Me një angazhim të qytetarëve shqiptar, të demokratëve, demokratëve, ja dolem që Shqipëria nga vendi më hiperkolektivizuar i planetit në 4 vite të kishte 80% të prodhimit të bënshëm nga sektori privat. Ja dolem të ndërtojmë institucionet kushtetuese të shtetit demokratik. Ja dolem të mbjellim shpresën. Miqtë e mi, në vitin 92, 204 dollarë ishin të ardhurat për frymë. Po ato u dyfishuar nga vitin vit çdo vit. Dhe ky dyfishim, po të marrim si shumë, nuk ishte i madh, por si shpresë ishte shumë i madh. Rritëm nga vitin vit besimin e shqiptarëve tek Shqipëria. Hapëm rrugët. Partia Demokratike u themelua si parti e parë. Në Europën ishte komuniste që kërkoi antarësim në vendit të NATO. Partitë e tjera u themeluan, por në deklaratat e tyre të para kërkonin jashtë bloqeve. As Varshava, as NATO-ja, kurse ne direkt NATO-ja. Dhe ja rritëm të realizojmë këtë ëndër të madhe të shqiptarve. Ja rritëm me besimin tonë më parë të antarësoshim këshillën e Europës. Ja rritëm të lëvizim lirëshëm. Ja rritëm të rrisim të ardhurat për frymë. Ndofta sa asnjë vend tjetër në kushtet të tregut, të dalim nga vendi me të ardhura të tretat më të ulta në botë krahas Ugandës dhe Angolës, në grupin e vendeve të ardhura të mesme të larta. Arritëm
që Shqipëria të jetë një vend i jetushëm, një vend në cilin popullata rritej nga vitin vit, madje dhe të ktheheshin qindra mijëra familje shqiptare nga emigracioni. Kjo është trashëgimia e çdo demokrati, e çdo demokratie. Kjo është kontributi që dhan për këtë vend se cili nga ju dhe qindra mijëra të tjerë që nuk janë sot këtu. Por Partia Demokratike është parti idealesh. Dhe pikrisht se ajo është e tillë, mbetet parti e një vitalitetit jashtëzakonshëm. Kujtoni pak vitin 97, se si u coptuam. Por kujtoni vitet më pas se si u ngritëm. Ja çdo lloj parashikimi. U rikthyem dhe ndërmorëm reformat që përmenda. Vitet më të rënda, më të vështira për ju, demokratë e demokratë, kanë qenë vitet 13-21. Sot bisedoja me një bashkëpunëtor timen dhe më thot se nuk e kuptoj, thot, këta që takoj unë, demokrate, na thonë se ne mbështesnim Lulzim Bashën për shkak doktorit. I them unë, kjo është absolutisht e vërtetë. Dhe të gjitha ata që thonë këte, thonë të vërtetën. Kjo është realiteti. Kjo është realiteti.